Në zonë të bashkë kam momentin gjithë ti është dominim të fortë. Po mirë, ti fillove për shoqëri, pastaj shkoi te nominim. Por shoqëria, prep, ta thash edhe herë, shoqërinë e kam treguar me ty. Shohim si do të tregosh ti kur ti je ti nominim, kundra mehet dhe kundra Deas, se çfarë do bash ti për mua. Kaç? Si do bëj unë për çfarë? Për mua. A kemë bë? A kemë bë si kanë bën për ty Marmaldon. Kaç? Aty shive shoqëria, a do lësh ti lojën dhe do shih shoqërinë. Po ti, hajde këtu pak, hajde. Ike mana, çfarë do bëj? Ike. Jo, jo, se tha gjë të rëndë kë. Ka thënë gjë. E ti, ti do më bësh mua të besoj që ti atë që bëre kur ishte Armando aty, ti e bëre vetëm për shoqërinë? Po, po. E vja kokra mashtruesit. Po, po, pse të mashtrues? Po, pse ke bërë? Splash veten nga budalliqi që ke bërë. Shoqëria pra. Po si? Shoqëria pra. Po ti, ti më fal për shpinën ti atë ndjeve. Edhe pikërisht pra, se edhe Eva edhe thash po vesh shoqërinë. Ti riparove edhe lojën tënde duke bë atë. Atë se di. Atë se di. Po, po, po. Ai ja koma në shtëpi. Po jam se s'kam dalë në minim. S'kam dalë në minim. Që s'kam dalë. Do të thon aty ti ke rrezik. Po. Çfarë do kenë menduar po, jashtë? Po. Po si ti bëre një gjë të mirë? Po futi. Se ishte e mirë për ty se të mbajë në shtëpi. Jo, po, ishte e mirë për imazhin tënd. Ishte e mirë për imazhin tënd. Ishte e mirë për imazhin tënd. Se dim. Dhe shumë shumë bullshit kjo muhabet. S'është. Është shumë bullshit kjo muhabet. S'është hiç. Po. E deshti për ti e di shumë mirë që është mega B. Mega B. Mega B. Mega B. Ti deshe shplashe, gjetë e rasin të fillove shplare nga fillimi dhe në fume, gjithë budolliqi që ke bërë këtu, gjetë e rasin më të mirë. Edhe mund t'ja kemë putë vetit, jo për këshu, e për qa, për me pështu ti, të tyre ndonë. Mua, ti, mua, jo. Po për qa? Ti, mua, ma fute në mënyrën më të më të dhe, më, më, dhe në zonë në mënyrën më më burrore dhe më njerëzore dhe më më të bukur. Se bëre që dy. Bukur. Dhe me këtë rast unë ja kam fund vetë. Kritikova për atë që the. Unë s'e thash që kërkoj më thu falje, më thu falje. Prandaj po them, kur ti na nominim do e shohim, do të prap. Për sa ti na vazhdo. Po ç'ishte kjo me Dean, po ti Dean nominim ku diun? Unë ti Dea. Po. Do e shohim se sa do bash ti mos e ndaj. Sa i fortë je, sa fort është ai. Unë s'kam bëj provuar asnjë. Unë s'kam bëj gjë ti më fort. Unë s'kam bëj gjë. Ja tash, thash unë s'kam bëj gjë. Thash do të kam vënë ty, unë të kam vënë ty në nominim tualet me një person. Unë jam të pa ç'a do bësh. Unë të kam shatu sim çaje mund fillim. Apo ç'a them apo. Jo, një sekond pak. Unë kam shatu sim ke shati mund fillim. Sa ki mujt? Unë, që të kam thonë në gjithë? Sa ki mujtë, banori i parë që ka fonë keqë për mund t'i ki kenë. Skuth. Kjo është provincial, kjo është tipiku i shqiptarit. Po, se ashtu bëje, ashtu silleshe. Ashtu silleshe, si kokra ignorantë silleshe. Pyte amgesha. Po, se silleshe si ignorantë. More qëfar meritoje. I pojë ti, i dy të e rëmëri. More qëfar meritoje. Po nuk të shaba ty si person. Këtu, këtu atë lojë po bëje. Po bësh, po bëj lojë ignorant jo bur. Këtë lojë. O Kristi Prami do ketë content këtë javë, do ketë content. Bravo, e zgjatët shumë. Ti s'po flis afare. Content do ketë, është shumë i bukur Prami këtë javë. Atë që po bën me këtë nominim, kështu nuk krahasoj dot njëherë. Se po dalësh ti nominim, unë, Dea dhe ti, pa? Nuk do jetë në atë mënyrë. Do jetë shumë. Edhe nuk do jetë duke pretenduar që ti je. Ma beso. Një sekond. Ma beso. Edhe nuk do jetë duke pretenduar që ti je shok i ngushtë im dhe unë ta fut aty. Ke për të pas spektakël, cili do prej në treve dalin. Jo, për një sekond. Po, dakord. Po, nuk është e njëjta gjë. Di pse? Se nuk del me pretendimin që oh, unë jam shok i ngushtë jot, të fus tualet pasaj, të nxjerr ashtu. Nuk është e njëjta gjë. Tualeti. Tualeti është. Është gjesi o burr? Gjesi. Është gjesi. Po, dhe ky është gjesi. Ç'a gjesti? Sa këtë treshe do të bëra ty dëm që dalësh ti me Dean nominim. Këtë tre, kjo treshe do dalin nominim se duan, edhe e diun se si do dalim. Mo e mend. Dhe këtu do jena. Po mirë, mirë, shumë bukur. Për ta puth tualetin boll si ka për dal këtu. Jo, tualetin do e puthësh ti. Jo, tjetra. Ti je personi i tualetave, jo unë. Po, ti do të shkosh tualetë kos. Ti je gati për tualet. Jam. Atëherë mos e krahaso. Arsyeto. Ti je elit, unë jam tualet. Arsyeto. S'di ta arsyetosh, vazhdo fli gjumlla. A, jo unë. Vazhdo. Jo. S'di ç'a thuash. S'di ç'a thuash. Ta thash Krist, do të dish, ke për ta pa, ke për të habit. Nuk di. Ke për të habit. Nuk di të arsyetosh gjërat, vazhdo. Jepi, shko fli gjumë.